4 ditë lodh dhe zemër të thyer për humbjen e foshnjës në maternitetin e spitalit rajonal Vlorë. Baba i saj, Neritan Halilaj, pohon për News 24, se i përsalinduri gëzonte shëndet të plot dhe qëndroi në spital për 4 ditë me radhë për shkak të një irritimi të lehtë të lëkurës. Halilaj rrëfen se ditën e 5, teksa po shkonte për të kryer procedurat e daljes së foshnjës dhe nënës nga spitali, u lajmërua nga bashkëshortja se foshnja kishte ndëruar jetë. E këqova nusën për të lindur, edhe ndo një 5 ditë nusën në spital, ditën e 5 të humbi fëmija jetën. Arsye nuk e di, din doktoreshat pse. Mora vesh, më mori nusën në telefon edhe më tha që neri djali ka humbur jetë, është bërë sterizi, nuk reagon fare. Djali lindi shumë mirë, të ecni mirë të gjitha, kam kontaktuar me doktoreshën, gojarisht, kam qenë atje. Neritan Halilaj me slotësh rrëfen për çastet e vështira kur u përballën me lajmin për humbjen e foshnjës. Ai shprehet se askush nga stafi mjekësor nuk i ka dhënë asnjë shpjegim për rastin dhe akuzon mjekën si përgjegjëse për ngjarjen. Në kohë erdhi doktoresha, bëri vizitën të gjitha, i dha fletdaljen për të dalë. I bërën atë gjilpërën e bebit, çfarë bëhet, nuk e di. Gjeti doktora atje të gjitha nusje, pyeste si ipni, nuk i kthenin përgjigje. Mbas pak pyeti doktoreshën, i tha, djali nuk ka më i shenja jete. Arsyen unë nuk e di, unë du arsyen, për çfarë, ma bërën djalit këta, një lejqeja. Dyshoj që e ka doktoresha të gjithë fajnë, ajo e ka bërë, çfarë ka bërë, ajo e di. Unë duat të drejtën time. Babai të përsalindurit me njëherë denoncoj rastin në polici dhe ngriti padi në gjukat ndaj mjekes 53 vjeçare, e cila u procedua penalisht nga policia e Vlorës, e dyshuar për veprën penale mjekimi pa kujdesshëm. Neritan Halilaj u bën apel institucioneve të zbardhin në mënyrë të drejtë ngjarjen, në të kundërt do të bëj vetgjyqësi. E kemi denoncuar, ka ardhur policia të gjitha, çfarë është bërë unë nuk e di. Personi se do të gjejë drejtësi? Nuk e di, nuk më bëshet më ndja si. Do të vazhdoj deri në pikë të fundit sa ta gjej. Të ta zgjidh, nëse zgjidhin ata të ta zgjidhin. Se si të ta zgjidhin është puna ime. Mos e pyet çata, mos e pyet. Që mos i rënd as dikujt që më ka rënë mua. Foshnja që humbi jetën ishte fëmia e dytë i familjes Halilaj, pasi çifti kanë edhe një vajzë 5 vjeçe.